afirmime pozitive para dhe gjatë gjumit për shëndet. Dëgjo çdo ditë këto afirmime që të riprogramosh trupin tënd për një shëndet të plotë. Unë jam i lumtur dhe i shëndetshëm. Unë jam mirënjohës për trupin tim. Unë e dua dhe respektoj trupin tim. Trupi im është i fortë dhe i aftë. Unë kam gjithçka që më nevojitet për të arritur qëllimet e mia. Ndihem mirë në trupin tim. Unë kam energji të mjaftueshme. Unë meritoj të jam i lumtur dhe i shëndetshëm. Unë i jap trupit tim leje të ndryshoj. Jam i lumtur dhe i qetë. Jam i qetë dhe i aftë. Unë jam duke lulëzuar. Mendja ime është në paqë. Unë jam i mjaftueshëm. Unë jam duke bërë mjaft. Unë zgjedh paqen. Unë e dua veten për atë që jam. Unë zgjedh të falë. Unë zgjedh të heq dorë nga zemërimi. Unë e meritoj lumturinë. Unë nuk jam diagnoza ime. Diagnoza ime nuk më përcakton. Shërimi është i mundur për mua. Trupi im është i shëruar. Unë jam duke lulëzuar. Shëndeti im është rivendosur. Unë jam i sigurt në trupin tim. Unë jam i sigurt në shërimin tim. Unë jam duke u bërë më i shëndetshëm çdo ditë. Po marr kujdesin që kam nevojë. Jam mirë. Unë kam zgjedhur të fokusohem në mirëqenjen time. Diagnoza ime ishte pika fillestare për të ndërtuar një jetë më të mirë. Unë do t'i zëvendësoj mendimet e mia negative me mendime pozitive. Unë bëhem gjithnjë e më mirënjohës për jetën, çdo ditë që zgjohem. Unë meritoj një jetë të mbushur me lumturi dhe dashuri. Unë kam prioritet dhe praktikoj kujdesin për veten në baza ditore. Jeta ime është mbushur me njerëz dhe gjëra pozitive.
unë e trajtoj vetën time me dëmshurin, mirësin dhe dashurin më të madhe. I besoj trupit tim. I besoj trupit tim që të më tregoj gjithçka që nevojitet në kohën e duhur. Lekura ime e bukur gjithmonë mbron dhe mbron trupin tim. Unë ushqej gjërat e mia të shishme dhe të shëndeshme që më ndihmojnë të jem sa më i shëndetshëm. Unë e dua çdo centimetër të trupit tim dhe e trajtoj atë si të tillë. Unë jam duke marrë vendimet e mahnishme për atë që ha dhe pi. Unë nuk jam ajo që ha, jam shumë më tepër se kaq. Unë gjithmonë do ta trajtoj trupin tim me dashurin, kujdesin dhe vlerësimin që meriton. Unë jam një person i mrekullueshëm, brenda dhe jashtë. Nuk kam nevojë për vërtetim nga të tjerët. Jam bekuar me shëndet të madh fizik. Unë jam një shprehje pafundme dhe e bollshme e dashurisë rrënjosur në mua që në lindje. Jeta ime është mbushur me mrekulli, veçanërisht unë. Unë jam në harmoni me universin dhe mjedisin tim. Universi me vëzhgon gjithmonë. Unë jam një fëmijë nga më të lartat, jeta ime është e plotë dhe e përmbushur me dashuri. Universi punon çdo ditë për të mirën time më të madhe. Unë kam gjithçka që më nevojitet në çdo kohë. Unë jam një reflektim i gjallë dhe frymëmarrës i gjithë bukurisë që përmban toka. Fuqia e të gjithë fuqishmit rrjedh përmes meje lirisht. Unë poshërohem në mënyrë perfekte dhe gjithmonë në kohën e përsosur. Unë jam i udhëhequr dhe i mbrojtur nga qenjet hyjnore dhe drita. Unë jam i ekspozuar vetëm ndaj njerëzve dhe rrethanave që do të më bëjnë një person më të mirë. Jam në paqë me të kaluarën time, jam duke u përgatitur për të ardhmen time. Jam mirënjohës për çdo moment në të tashmen. I besoj trupit tim që të më tregoj gjithçka që i nevojitet në kohën e duhur. Unë ushqej gjërat e mia të shishme dhe të shëndetshme që të më ndihmojnë të jam sa më i shëndetshëm. Unë gjithmonë do ta trajtoj trupin tim me dashurin, kujdesin dhe vlerësimin që meriton. Unë jam një person i mrekullueshëm brenda dhe jashtë. Nuk kam nevojë për vërtetim nga të tjerët. Jam bekuar me shëndet të madh fizik.
Unë jam një shprehje pa fundme dhe bollshme e dashurisë së rënjosur në mua që në lindje. Universi punon çdo ditë për të mirën time më të madhe. Unë kam gjithçka që më nevojitet në çdo kohë. Mjedisi ku unë jetoj mbështet shërimin tim. Unë konzumoj ushqim të gjallë nga natyra. Uji i jep jetë trupit tim. Dielli më ndryshon shpirtin dhe më mbështet shëndetin. Unë flej mirë. Ndihem me energji. Ushqimi i freskët nga natyra ushqen trupin tim. Kur flej, të gjitha qelizat e trupit tim punojnë së bashku për shërim. Unë jam shëruar. Unë jam mirë dhe i gjallë. E shoh veten të rrethuar nga një dritë ndritshme shëruese. E mbaj vizionin e vetes sime të buzëqeshur, të lehtë, aktiv dhe të lulëzuar. Unë jam i ekuilibruar. Unë e rrethoj veten me foto në gjendjen time më të shëndetshme. Unë e konsideroj veten si versioni më i shëndetshëm dhe më i ndritshëm i vetes. Unë fokusohem në gjendjen time të shëruar në fund. Çdo qelizë në trupin tim është e ekuilibruar. E imagjinoj trupin tim të ndryshuar me dritë të parë të ndritshme shëruese. Unë e shoh veten time plotësisht të shëruar. Në imagjinatën time. Imagjinata ime ndihmon në krijimin e realitetit tim. I kushtoj vëmendjen time një skenari të arshëm që dua, që me frymëzon dhe përfaqëson potencialin tim të plotë. Jam i shëndosh dhe i bukur si ditën kur linda. Mendimet e mia përqendrohen në vizionet për mua, në formë të shëndetshme dhe me shkëlqim. Kur ndërroj e shoh veten në potencialin tim më të lartë. Unë u them jo gjërave që nuk më shërbejnë. Unë zgjedh me guxim ekuilibrin e jetën time, përmendjen tim, trupin dhe shpirtin. Unë zgjedh shëndetin. Frymarrja e thellë dhe ngadalt me relakson. Unë konzumoj informacion pozitiv, material, argëtim dhe biseda. Unë rigjeneroj dhe shëroj çdo moment të çdo dite. Unë zgjedh shëndetin. Unë zgjedh shërimin. Unë zgjedh jetën.
zgjedhë vetën time. Unë zgjedh të bejtimin këtë ditë dhe të them fjalë që krijoj një realitet që me pëlqen. Unë jam mjeshtri rrugës sime, kapiteni i anijes sime. Unë jam i vetë shprehur dhe jam i dëgjuar. Unë jam krenar për atë që jam. Unë besoj në vetën time. Jam i shëndetshëm, energjik dhe optimist. Trupi, mendja dhe shpirti im punojnë së bashku në mënyrë efikase për të më mbajtur të shëndetshëm. Unë jam mirënjohës për forcën dhe energjinë time të jetës. Trupi im është i shëndetshëm dhe plot energji. Trupi im vibron me energji dhe shëndet. Sistemet e trupit tim funksionojnë në mënyrë perfekte. Sistemi im imunitar është i fortë dhe përmballet me çdo bakterie, mikrobe ose virus. Unë vlerësoj çdo qelizë në trupin tim. Me pëlqen gjithçka në trupin tim. Trupi im është i bukur dhe tërheqës. Unë jam mirënjohës për formën e trupit tim. Unë dërgoj dashuri dhe shërim në çdo organ të trupit tim. Trupi im po shërohet dhe ndihem më mirë çdo ditë. Çdo ditë bëhem më i shëndetshëm dhe më në formë. I kushtoj vëmendja saj që trupi im ka nevojë për shëndet dhe vitalitet. Çdo gjë që mendoj, them dhe bej më bën më të shëndetshëm. Unë jam i denjë për shëndet të mirë. Jam i hapur për të parë gjithçka që nuk më shërben dhe jam i gatshëm t'i shoh të gjitha me dashuri. Unë e pranoj plotësisht vendimin ku jam dhe jam gati të shfrytëzoj këtë mundësi për të rritur. Përqendrohem në progres pozitiv. Unë jam i mbështetur dhe i dashur gjatë këtij procesi. Unë krijoj shëndet të mirë duke folur dhe duke menduar për mirëqenjen time. Unë i dua më shumë pjesët e mia që kanë më shumë nevojë për dashuri tani. Unë po bëj gjithçka që mundem për të ndihmuar trupin tim të jetë mirë sa më shpejt të jetë e mundur. Unë zgjedh mendime që krijoj një atmosferë të shëndetshme brenda dhe rreth meje. Jam i hapur për mënyra të reja për të përmirësuar shëndetin tim. Çdo zgjedhje që bëj, e bëj me vëmendje dhe dashuri për jetën. Çfarë do që po bëj ndihmon shërimin tim. Trupi im di si të shërohet.
unë lejoj inteligencën e trupit tim të qoj shëndetin tim për para. Unë jam i lumtur dhe i shëndetshëm. Unë jam mirënjohës për trupin tim. Unë e dua dhe respektoj trupin tim. Trupi im është i fortë dhe i aftë. Unë kam gjithçka që më nevojitet për të arritur qëllimet e mia. Ndihem mirë në trupin tim. Unë kam energji të mjaftueshme. Unë meritoj të jam i lumtur dhe i shëndetshëm. Unë i jap trupit tim leje të ndryshoj. Jam i lumtur dhe i qetë. Jam i qetë dhe i aftë. Unë jam duke lulëzuar. Mendja ime është në paqë. Unë jam i mjaftueshëm. Unë jam duke bërë mjaft. Unë zgjedh paqen. Unë e dua veten për atë që jam. Unë zgjedh të falë. Unë zgjedh të heq dorë nga zemërimi. Unë e meritoj lumturinë. Unë nuk jam diagnoza ime. Diagnoza ime nuk më përcakton. Shërimi është i mundur për mua. Trupi im është i shëruar. Unë jam duke lulëzuar. Shëndeti im është rivendosur. Unë jam i sigurt në trupin tim. Unë jam i sigurt në shërimin tim. Unë jam duke u bërë më i shëndetshëm çdo ditë. Po marr kujdesin që kam nevojë. Jam mirë. Unë kam zgjedhur të fokusohem në mirëqenien time. Diagnoza ime ishte pika fillestare për të ndërtuar një jetë më të mirë. Unë do t'i zëvendësoj mendimet e mia negative me mendime pozitive. Unë bëhem gjithnjë e më mirënjohës për jetën çdo ditë që zgjohem. Unë meritoj një jetë të mbushur me lumturi dhe dashuri. Unë kam prioritet dhe praktikoj kujdesin për veten në baza ditore. Jeta ime është mbushur me njerëz dhe gjëra pozitive. Unë e trajtoj veten time me dhëmshurin, mirësin
dhe dashurinë më të madhe. I besoj trupit tim. I besoj trupit tim që të më tregoj gjithçka që nevojitet në kohën e duhur. Lekura ime e bukur gjithmonë mbron dhe mbron trupin tim. Unë ushqej gjërat e mia të shishme dhe të shëndeshme, që më ndihmojnë të jem sa më i shëndetshëm. Unë e dua çdo centimetër të trupit tim dhe e trajtoj atë si të tillë. Unë jam duke marrë vendimet e mahnitshme për atë që ha dhe pi. Unë nuk jam ajo që ha, jam shumë më tepër se kaq. Unë gjithmonë do ta trajtoj trupin tim me dashurinë, kujdesin dhe vlerësimin që meriton. Unë jam një person i mrekullueshëm, brenda dhe jashtë. Nuk kam nevojë për vërtetim nga të tjerët. Jam bekuar me shëndet të madh fizik. Unë jam një shprehje pafundme dhe e bollshme e dashurisë rrënjosur në mua që në lindje. Jeta ime është mbushur me mrekulli, veçanërisht unë. Unë jam në harmoni me universin dhe mjedisin tim. Universi me vëzhgon gjithmonë. Unë jam një fëmijë nga më të lartat, jeta ime është e plotë dhe e përmbushur me dashuri. Universi punon çdo ditë për të mirën time më të madhe. Unë kam gjithçka që më nevojitet në çdo kohë. Unë jam një reflektim i gjallë dhe frymëmarrës i gjithë bukurisë që përmban toka. Fuqia e të gjithë fuqishmit rrjedh përmes meje lirisht. Unë poshërohem në mënyrë perfekte dhe gjithmonë në kohën e përsosur. Unë jam i udhëhequr dhe i mbrojtur nga qenjet hyjnore dhe drita. Unë jam i ekspozuar vetëm ndaj njerëzve dhe rrethanave që do të më bëjnë një person më të mirë. Jam në paqe me të kaluarën time, jam duke u përgatitur për të ardhmen time. Jam mirënjohës për çdo moment në të tashmen. I besoj trupit tim që të më tregoj gjithçka që i nevojitet në kohën e duhur. Unë ushqej gjërat e mia të shishme dhe të shëndetshme, që të më ndihmojnë të jam sa më i shëndetshëm. Unë gjithmonë do ta trajtoj trupin tim me dashurinë, kujdesin dhe vlerësimin që meriton. Unë jam një person i mrekullueshëm brenda dhe jashtë. Nuk kam nevojë për vërtetim nga të tjerët. Jam bekuar me shëndet të madh fizik. Unë jam
një shprehje pa fundme dhe bollshme e dashurisë së rënjosur në mua që në lindje. Universi punon çdo ditë për të mirën time më të madhe. Unë kam gjithçka që më nevojitet në çdo kohë. Mjedisi ku unë jetoj mbështet shërimin tim. Unë konzumoj ushqim të gjallë nga natyra. Uji i jep jetë trupit tim. Dielli më ndryshon shpirtin dhe më mbështet shëndetin. Unë flej mirë. Ndihem me energji. Ushqimi i freskët nga natyra ushqen trupin tim. Kur flej, të gjitha qelizat e trupit tim punojnë së bashku për shërim. Unë jam shëruar. Unë jam mirë dhe i gjallë. E shoh veten të rrethuar nga një dritë ndritshme shëruese. E mbaj vizionin e vetes sime të buzëqeshur, të lehtë, aktiv dhe të lulëzuar. Unë jam i ekuilibruar. Unë e rrethoj veten me foto në gjendjen time më të shëndetshme. Unë e konsideroj veten si versioni më i shëndetshëm dhe më i ndritshëm i vetes. Unë fokusohem në gjendjen time të shëruar në fund. Çdo qelizë në trupin tim është e ekuilibruar. E imagjinoj trupin tim të ndryshuar me dritë të parë të ndritshme shëruese. Unë e shoh veten time plotësisht të shëruar. Në imaginatën time. Imaginata ime ndihmon në krijimin e realitetit tim. I kushtoj vëmendjen time një skenari të arshëm që dua, që me frymëzon dhe përfaqëson potencialin tim të plotë. Jam i shëndosh dhe i bukur si ditën kur linda. Mendimet e mia përqendrohen në vizionet për mua, në formë të shëndetshme dhe me shkëlqim. Kur ndërroj e shoh veten në potencialin tim më të lartë. Unë u them jo gjërave që nuk më shërbejnë. Unë zgjedh me guxim ekuilibrin e jetën time, përmendjen tim, trupin dhe shpirtin. Unë zgjedh shëndetin. Frymarrja e thellë dhe ngadalt me relakson. Unë konzumoj informacion pozitiv, material, argëtim dhe biseda. Unë rigjeneroj dhe shëroj çdo moment të çdo dite. Unë zgjedh shëndetin. Unë zgjedh shërimin. Unë zgjedh jetën.
gjedhë vetën time. Unë gjedhë të bejtimin këtë ditë dhe të them fjalë që krijoj një realitet që me pëlqen. Unë jam mjeshtri rrugës sime, kapiteni i anijes sime. Unë jam i vetë shprehur dhe jam i dëgjuar. Unë jam krenar për atë që jam. Unë besoj në vetën time. Jam i shëndetshëm, energjik dhe optimist. Trupi, mendja dhe shpirti im punojnë së bashku në mënyrë efikase për të më mbajtur të shëndetshëm. Unë jam mirënjohës për forcën dhe energjinë time të jetës. Trupi im është i shëndetshëm dhe plot energji. Trupi im vibron me energji dhe shëndet. Sistemet e trupit tim funksionojnë në mënyrë perfekte. Sistemi im imunitar është i fortë dhe përmballet me çdo bakterie, mikrobe ose virus. Unë vlerësoj çdo qelizë në trupin tim. Me pëlqen gjithçka në trupin tim. Trupi im është i bukur dhe tërheqës. Unë jam mirënjohës për formën e trupit tim. Unë dërgoj dashuri dhe shërim në çdo organ të trupit tim. Trupi im po shërohet dhe ndihem më mirë çdo ditë. Çdo ditë bëhem më i shëndetshëm dhe më në formë. I kushtoj vëmendja saj që trupi im ka nevojë për shëndet dhe vitalitet. Çdo gjë që mendoj, them dhe bej më bën më të shëndetshëm. Unë jam i denjë për shëndet të mirë. Jam i hapur për të parë gjithçka që nuk më shërben dhe jam i gatshëm t'i shoh të gjitha me dashuri. Unë e pranoj plotësisht vendimin ku jam dhe jam gati të shfrytëzoj këtë mundësi për të rritur. Përqendrohem në progres pozitiv. Unë jam i mbështetur dhe i dashur gjatë këtij procesi. Unë krijoj shëndet të mirë duke folur dhe duke menduar për mirëqenjen time. Unë i dua më shumë pjesët e mia që kanë më shumë nevojë për dashuri tani. Unë po bëj gjithçka që mundem për të ndihmuar trupin tim të jetë mirë sa më shpejt të jetë e mundur. Unë zgjedh mendime që krijoj një atmosferë të shëndetshme brenda dhe rreth meje. Jam i hapur për mënyra të reja për të përmirësuar shëndetin tim. Çdo zgjedhje që bëj, e bëj me vëmendje dhe dashuri për jetën. Çfarë do që po bëj ndihmon shërimin tim. Trupi im di si të shërohet.
unë lejoj inteligencën e trupit tim të qoj shëndetin tim për para. Unë jam i lumtur dhe i shëndetshëm. Unë jam mirënjohës për trupin tim. Unë e dua dhe respektoj trupin tim. Trupi im është i fortë dhe i aftë. Unë kam gjithçka që më nevojitet për të arritur qëllimet e mia. Ndihem mirë në trupin tim. Unë kam energji të mjaftueshme. Unë meritoj të jam i lumtur dhe i shëndetshëm. Unë i jap trupit tim leje të ndryshoj. Jam i lumtur dhe i qetë. Jam i qetë dhe i aftë. Unë jam duke lulëzuar. Mendja ime është në paqë. Unë jam i mjaftueshëm. Unë jam duke bërë mjaft. Unë zgjedh paqen. Unë e dua veten për atë që jam. Unë zgjedh të falë. Unë zgjedh të heq dorë nga zemërimi. Unë e meritoj lumturinë. Unë nuk jam diagnoza ime. Diagnoza ime nuk më përcakton. Shërimi është i mundur për mua. Trupi im është i shëruar. Unë jam duke lulëzuar. Shëndeti im është rivendosur. Unë jam i sigurt në trupin tim. Unë jam i sigurt në shërimin tim. Unë jam duke u bërë më i shëndetshëm çdo ditë. Po marr kujdesin që kam nevojë. Jam mirë. Unë kam zgjedhur të fokusohem në mirëqenien time. Diagnoza ime ishte pika fillestare për të ndërtuar një jetë më të mirë. Unë do t'i zëvendësoj mendimet e mia negative me mendime pozitive. Unë bëhem gjithnjë e më mirënjohës për jetën, çdo ditë që zgjohem. Unë meritoj një jetë të mbushur me lumturi dhe dashuri. Unë kam prioritet dhe praktikoj kujdesin për veten në baza ditore. Jeta ime është e mbushur me njerëz dhe gjëra pozitive.
unë e trajtoj vetën time me dëmshurin, mirësin dhe dashurin më të madhe. I besoj trupit tim. I besoj trupit tim që të më tregoj gjithçka që nevojitet në kohën e duhur. Lekura ime e bukur gjithmonë mbron dhe mbron trupin tim. Unë ushqej gjërat e mia të shishme dhe të shëndeshme, që më ndihmojnë të jem sa më i shëndetshëm. Unë e dua çdo centimetër të trupit tim dhe e trajtoj atë si të tillë. Unë jam duke marrë vendimet e mahnishme për atë që ha dhe pi. Unë nuk jam ajo që ha, jam shumë më tepër se kaq. Unë gjithmonë do ta trajtoj trupin tim me dashurinë, kujdesin dhe vlerësimin që meriton. Unë jam një person i mrekullueshëm, brenda dhe jashtë. Nuk kam nevojë për vërtetim nga të tjerët. Jam bekuar me shëndet të madh fizik. Unë jam një shprehje pafundme dhe e bollshme e dashurisë rrënjosur në mua që në lindje. Jeta ime është mbushur me mrekulli, veçanërisht unë. Unë jam në harmoni me universin dhe mjedisin tim. Universi me vëzhgon gjithmonë. Unë jam një fëmijë nga më të lartat, jeta ime është e plotë dhe e përmbushur me dashuri. Universi punon çdo ditë për të mirën time më të madhe. Unë kam gjithçka që më nevojitet në çdo kohë. Unë jam një reflektim i gjallë dhe frymëmarrës i gjithë bukurisë që përmban toka. Fuqia e të gjithë fuqishmit rrjedh përmes meje lirisht. Unë po shërohem në mënyrë perfekte dhe gjithmonë në kohën e përsosur. Unë jam i udhëhequr dhe i mbrojtur nga qenjet hyjnore dhe drita. Unë jam i ekspozuar vetëm ndaj njerëzve dhe rrethanave që do të më bëjnë një person më të mirë. Jam në paqë me të kaluarën time, jam duke u përgatitur për të ardhmen time. Jam mirënjohës për çdo moment në të tashmen. I besoj trupit tim që të më tregoj gjithçka që i nevojitet në kohën e duhur. Unë ushqej gjërat e mia të shishme dhe të shëndetshme, që të më ndihmojnë të jam sa më i shëndetshëm. Unë gjithmonë do ta trajtoj trupin tim me dashurinë, kujdesin dhe vlerësimin që meriton. Unë jam një person i mrekullueshëm brenda dhe jashtë. Nuk kam nevojë për vërtetim nga të tjerët. Jam bekuar me shëndet të madh fizik.
Unë jam një shprehje pa fundme dhe e bollshme e dashurisë së rënjosur në mua që në lindje. Universi punon çdo ditë për të mirën time më të madhe. Unë kam gjithçka që më nevojitet në çdo kohë. Mjedisi ku unë jetoj mbështet shërimin tim. Unë konzumoj ushqim të gjallë nga natyra. Uji i jep jetë trupit tim. Dielli më ndryshon shpirtin dhe më mbështet shëndetin. Unë flej mirë. Ndihem me energji. Ushqimi i freskët nga natyra ushqen trupin tim. Kur flej, të gjitha qelizat e trupit tim punojnë së bashku për shërim. Unë jam shëruar. Unë jam mirë dhe i gjallë. E shoh veten të rrethuar nga një dritë ndritshme shëruese. E mbaj vizionin e vetes sime të buzëqeshur, të lehtë, aktiv dhe të lulëzuar. Unë jam i ekuilibruar. Unë e rrethoj veten me foto në gjendjen time më të shëndetshme. Unë e konsideroj veten si versioni më i shëndetshëm dhe më i ndritshëm i vetes. Unë fokusohem në gjendjen time të shëruar në fund. Çdo qelizë në trupin tim është ekuilibruar. E imagjinoj trupin tim të ndryshuar me dritë të bardhë të ndritshme shëruese. Unë shoh veten time plotësisht të shëruar. Në imaginatën time. Imaginata ime ndihmon në krijimin e realitetit tim. I kushtoj vëmendjen time një skenari të ardhshëm që dua, që më frymëzon dhe përfaqëson potencialin tim të plot. Jam i shëndosh dhe i bukur si ditën kur linda. Mendimet e mia përqendrohen në vizionet për mua, në formë të shëndetshme dhe me shkëlqim. Kur ndërroj e shoh veten në potencialin tim më të lartë. Unë u them jo gjërave që nuk më shërbejnë. Unë zgjedh me guxim ekuilibrin e jetën time, përmendjen tim, trupin dhe shpirtin. Unë zgjedh shëndetin. Frymarrja e thellë dhe ngadalt me relakson. Unë konzumoj informacion pozitiv, material, argëtim dhe biseda. Unë rigjeneroj dhe shëroj çdo moment të çdo dite. Unë zgjedh shëndetin. Unë zgjedh shërimin. Unë zgjedh jetën.
zgjedh vetën time. Unë zgjedh të bejtimin këtë ditë dhe të them fjalë që krijoj një realitet që me pëlqen. Unë jam mjeshtri i rrugës sime, kapiteni i anijes sime. Unë jam i veçprehur dhe jam i dëgjuar. Unë jam krenar për atë që jam. Unë besoj në vetën time. Jam i shëndetshëm, energjik dhe optimist. Trupi, mendja dhe shpirti im punojnë së bashku në mënyrë efikase për të më mbajtur të shëndetshëm. Unë jam mirënjohës për forcën dhe energjinë time të jetës. Trupi im është i shëndetshëm dhe plot energji. Trupi im vibron me energji dhe shëndet. Sistemet e trupit tim funksionojnë në mënyrë perfekte. Sistemi im imunitar është i fortë dhe përmballet me çdo bakterie, mikrobe ose virus. Unë vlerësoj çdo qelizë në trupin tim. Me pëlqen gjithçka në trupin tim. Trupi im është i bukur dhe tërheqës. Unë jam mirënjohës për formën e trupit tim. Unë dërgoj dashuri dhe shërim në çdo organ të trupit tim. Trupi im poshërohet dhe ndihem më mirë çdo ditë. Çdo ditë bëhem më i shëndetshëm dhe më në formë. I kushtoj vëmendja saj që trupi im ka nevojë për shëndet dhe vitalitet. Çdo gjë që mendoj, them dhe bej me bën me të shëndetshëm. Unë jam i denjë për shëndet të mirë. Jam i hapur për të parë gjithçka që nuk më shërben dhe jam i gatshëm t'i shoh të gjitha me dashuri. Unë e pranoj plotësisht vendimin ku jam dhe jam gati të shfrytëzoj këtë mundësi për të rritur. Përqendrohem në progres pozitiv. Unë jam i mbështetur dhe i dashur gjatë këtij procesi. Unë krijoj shëndet e mirë duke folur dhe duke menduar për mirëqenjen time. Unë i dua më shumë pjesët e mia që kanë më shumë nevojë për dashuri tani. Unë po bëj gjithçka që mundem për të ndihmuar trupin tim të jetë mirë sa më shpejt të jetë e mundur. Unë zgjedh mendime që krijoj një atmosferë të shëndetshme brenda dhe rreth meje. Jam i hapur për mënyra të reja për të përmirësuar shëndetin tim. Çdo zgjedhje që bëj, e bëj me vëmendje dhe dashuri për jetën. Çfarë do që po bëj ndihmon shërimin tim. Trupi im di si të shërohet.
unë lejoj inteligencën e trupit tim të qoj shëndetin tim për para. Unë jam i shëruar.